Këtu në vëmërse ndodhet një mbishkrim i shkatruar dhe studiuesit thonë se aty është data e themelimit të kësaj faltorie. Kisha katedrale e qytetit, 22 metra e lartë, me madhja, llogaritet që mund të mbante deri në 400 veta në një mesh. Është një kishë krahasuar me më të mëdha të këtij rajoni. As Shkodra s'kishte një kishë si kjo. Fakti që kjo kishë ka takuar ritualit roman mund të ketë provokuar diçka këtu, pikërisht këtë dëmtim të vonët. Përkatësia fetare e tipit të kësaj kishe ka qenë shkaku me siguri. Kisha ishte romane, nuk ishte pravoslave. Në dokumentet kishtar të shekujve 9 dhe 16, shasi del me emrin zyrtar latinisht në sovranitetin e arkipeshvisë të Tivarit, bashk e në të njëjtën hierarki me i peshkvinë Shkodrës dhe të Ulqinit. Por deri më sot, nuk është dhënë një shpjegim etimologjik për emrin e këtij qyteti. Nëse legjendat e lidhin lindjen e shasit me antikitetin e lashtë, nëse të dhënat arkeologjike çojnë hershmërinë e tij deri në shekullin e 6, të dhënat gjuhësore, deri ku e shpjegojnë këtë lashtësi? Është karakteristike onomastikës përgjithsisht, se vijnë qytetërime të ndryshme, modifikojnë emrat, për shembull prej atij burimor, edhe si më thanë ligjeve ose më mirë thënë rregullave gjuhësore i nënshtrohen. Po, ka dhe, që më thënë, egziston edhe faktori i administrativ, kur administratat të shpesh edhe ndryshojnë formën. Sa i besueshëm është shpjegimi i Shuflajit lidhur me emrin e shasit? Qyteti u quajt Skafia, për të dalluar nga Skefia, që mendohet se gjendet tek emri i qytetit i Svetigradit, që mos bëhet kjo ngatrim. Shikoni, në kohën kur Shuflaj ka thënë këtë mendim, kam mund të jetë edhe bindës mjaft, por unë kam një shikim krejt tjetër dhe kam e nxjerr nga rranja indoevropiane sek, që do të thotë çaj, thej, por që lidhet nga indoevropistët edhe me saksum, të latinishtë, që do thotë gur, shkrep. Do thonë shasi është një toponim që vjen nga ilirishtja, padyshim. Baza është indoevropiane, pra me që prania e kulturës ilire në këtë hapësirë është e dokumentuar shkencërisht dhe nga arkeologjia, atëherë gjasat janë shumë të sigurta që të lidhet edhe me ilirishtë. Së bashku me grupin ton të xhirimit, ne kërkuam të vizitojmë muzeun etnografik të qytetit të Ulqinit për të bërë të mundur paraqitjen për herë të parë në një mjedis publik objektet e gjetura nga arkeologët serb në ekspeditën e kryer në vitet 80. Punonjës të ekspeditës na u përgjigjën se këto objekte janë të pakataloguar dhe kështu ruhen në arkivin e muzeut dhe nuk mund të ekspozohen. Por profesor Aleksandr Çilikov, këmbgulje dhe gjatë zhvillimit të seancave të konferencës, se pasaportat e objekteve të gjetura ekzistojnë.